Dy vëllezër nga Fushë-KRUJë kanë rënë në prangat e policisë pasi e kishin kthyer banesën e tyre në një shtëpi bari. Në pronën e shpëtim Alilit u zbuluan dy ambiente që ishin përshtatur me llampa dhe pajisje të tjera për kultivimin e bimëve narkotike në ambiente të mbyllura. Policia sekuestroi 268 bimë kanabis, 51 llampa si dhe pajisje të tjera elektrike. Ndërkohë Fation Halili u arrestua pasi dyshohet se ka kryer lidhjen e palishme të energjisë elektrike që shërbente për kultivimin e bimëve narkotike.